Zonja Isufi, nëse mund t'ju pyes pak, duke qenë se kam edhe Iridën e cila sigurisht flet edhe për eksperiencën e saj me të rinjtë dhe të miturit në Shqipëri, ju tha dhe pak më përpara që ju përveç shkollave britanike në cilat ju punoni, keni punuar gjatë kohës së fundit edhe me shkolla shqiptare, mund t'ju pyes pak edhe për të rinjtë shqiptarë të cilët jetojnë në Britani. Shpesh herë ka edhe shumë lajme të tipit që të rinjtë shqiptarë largohen nga Shqipëria, shkojnë drejt Britanisë për këtë jetën e luksit, për përfshirën e tyre në biznese dhe punë të jashtëligjshme. Nuk e di, si është realiteti i të rinjve shqiptarë në Britani, se për këtë gjitha këtyre që sa po përmendëm? Ne, po, jemi munduar dhe jo më lartë se sa javën që kaloi, isha ftuar në UCL University, në Universitetin UCL këtu në Londër, dhe kishim një bisedë pikërisht për shqiptarët, migrantët shqiptarë, dhe racizmin ndoshta që është treguar ndaj tyre. Ose me gjuhën e gabuar që është përdorur që shqiptarët janë kriminelë, dhe këtë e kemi sfiduar dhe që është përjetë për gabuar, ne krenohemi me të rinjtë shqiptarë që i kemi këtu. Prindrit shqiptarë janë shumë të përkushtuar, pavarësisht se edhe nga njëra anë punojnë gjithë ditën në punë të ndryshme, duke filluar që nga pastrimet deri në pedagog të universiteteve më prestigjioze këtu në Britaninë, dhe ata po kontribuojnë. Vazhdon ky diskriminim, sepse ju shoh ndërkohë që sigurisht po lavdëroni studentët shqiptarë të rinj shqiptarë, të cilët janë integruar në shoqërinë britanike, në universitetet më të mira. Vazhdon të jetë ky lloj diskriminimi nga Britania për të rinj shqiptarë? Më shumë për këtë diskriminim ose kjo gjuhë gabuar u përdor për imigrantët që vinin, por të rinjtë shqiptar në momentin që përdoret emri shqiptar, ne ata identifikojnë veten e tyre komplet me Shqipërinë, edhe pse kanë lindur dhe janë rritur këtu. Dhe edhe pse ndoshta nuk u është drejtuar, pra janë prekur nga lajmet e emigrantëve, kuptoj. Sigurisht, edhe ata gjithnjë për universitetet e tyre shpesher kanë bërë edhe këto prezantimet e tyre për ta paraqitur kush janë shqiptarët, kush është Shqipëria. Këto duhet ta paraqesim edhe të mundohemi ta bëjmë sa më shpesh praktikisht, sepse ata po në statistikat ose rezultate që unë mora vjetë që po lexoja, sidomos në këtë komunën ku unë jetoj, se isha interesuar për dojsa thash që organizata suksesu madhës bën aktivitete shumë të ndryshme me prindrit dhe fëmijet pikërisht, statistikat e shqiptarve, rezultatet në shkollat ishin një dërmë më të lartat. Shqiptarët në Britani, po thua? Po, shqiptarët në gjuhë dhe matematikë isha interesuar që të gjej këto statistika dhe ishin bi mesatarën. E pyes kështu, sepse kur bëhet fjalë për shqiptarët, të rinjtë shqiptarët cilët janë brenda vendit, statistika të regojnë të kundërtën, të regojnë që jemi të fundit në renditit, duke kujtuar pak pizën, ndërko, kur shkojnë jashtë vendit, duke që dalin bi mesatare, qëfar ndryshon, nuk e di është motivimi, është praktika mësimor? Mua më vjen shumë, sepse mësu si a kapit dy pik, ishte gjua dhe matematika, e nuk më bëm fare për shtypin, sepse ne kemi një. Ne kurikulat tona aktuale i kemi marrë pikërisht nga Anglia, dhe mësuesja mund na thotë, Anglia po bëhet tashmë, ka qenë në 2010, po bëhet sot 13 vite që është një reformë të thellë kurrikulare për sa i përket shkencave dhe matematikës, pikërisht sepse ka gjithmonë e më pak gjimnazistë që zgjedhin në fakultete këto lëndë.